Sot jemi tek Agroshqiponia dhe në pika shkurta do të flasim për rregulloren edhe certifikimin organik. Bujqësia organike është një sistem i prodhimit bujqësor i cili mban shëndetshëm tokën, ekosistemin edhe shëndetin e njerëzit. Aktivitetet për të cilat një fermer, grup fermerësh apo kompani mund certifikohen janë aktiviteti i kultivimit, aktiviteti i mbledhjes spontane dhe aktiviteti i përpunimit. Disa nga rregullat kryesore për aktivitetin e kultivimit janë: fermerët duhet të jenë të trajnuar dhe të vetëdijshëm për parimet e bujqësisë organike. Parcela duhet të zgjidhet e përshtatshme për kultivimet organike. Materiali mbjellës i cili përdoret në parcelat e kultivimit duhet të jetë organik. Ka përjashtime shumë të vogla në rast se materiali mbjellës organik nuk gjendet në treg, mund të përdoren edhe farat dhe fidanet të cilat janë konvencionale të patrajtuara, duke marrë po ashtu edhe deklaratat për mos trajtimin e këtyre materialeve mbjellëse. Ndalohet përdorimi i inputeve jo organike në parcelat e kultivimit organik. Mes parcelave organike dhe konvencionale duhet të ketë një zonë e cila quhet zona tampon. Për bimët 1 dhe shumë vjeçare duhet të aplikohet plani i qarkullimit bimor. Shënimet në fermë duhet të mbahen gjithnjë, duke filluar nga aktiviteti në fermë e deri tek shitja e produkteve, duke siguruar gjurmëshmëri në të gjitha fazat. Produktet duhet të etiketohen në çdo hap. Mjetet e përdorura gjatë vjerjes së produkteve duhet të jenë të pastërta çdo herë. Magazinimi i produkteve organike duhet ndarë në hapësirë nga ato konvencionale. Gjatë vjerjes së produkteve duhet gjithmonë të përdoren thasë të rinj dhe të pandotur. Gjatë transportit të produkteve organike duhet të kemi kujdes të shtuar në mënyrë që produkti të mos kontaminohet. Po ashtu duhet kemi parasysh se çdo parcel ku kemi kultivuar produktet organike të jenë të identifikuara me një kod ku tregon që ajo parcel apo ngastër është organike. Me ndryshimet në rregulloren e re dhe standardet organike, fermerët të cilët kanë më pak se 5 hektar sipërfaqe të kultivuar kanë filluar të grupohen në grupe dhe kooperativa. Kjo është një mënyrë e re e certifikimit në grup. Certifikimi në grup asistohet nga një trup apo një sistem i cili quhet Internal Control System, i cili përbëhet nga 3 persona: zyrtari i terrenit, inspektori i brendshëm dhe menaxheri i cilësisë. Pasi këto plotësojnë dokumentacionin së bashku, menaxheri i cilësisë me zyrtarin e terrenit, vazhdon inspektori i brendshëm e bën inspektimin e parë këtyre grupit fermerësh. Në këtë fazë jepet aprovimi apo jo nëse këta fermer duhet të jenë pjesë e grupit apo nuk i plotësojnë kushtet për të qenë pjesë e grupit. Nëse gjithçka shkon në rregull edhe sanksionet e caktuara nga inspektori i brendshëm rregullohen, vazhdon inspektimi i jashtëm. Duhet kemi parasysh që certifikimi lëshohet nga një trup certifikues e cila është akredituar nga Bashkimi Evropian, po ashtu ka edhe një licencë për veprimtarinë e tyre nga Ministria e Bujqësisë në shtetet përkatëse. Pas inspektimit të brendshëm, inspektimi i jashtëm i cili vjen nga kjo trup e akredituar certifikuese bën inspektimin dhe vlerësimin e dokumentacionit dhe situatës në terren dhe jepet certifikata. Për të dy certifikimet, atë individual dhe atë grupor, certifikata ka vlefshmëri apo afat vlefshmërie vetëm një vetë. Certifikimi në grup ka disa benefite: ndarja e kostove të certifikimit mes fermerëve, përdorimi i makinerive të përbashkëta në grup, arritje më e lehtë e kontratave për shitje të produktit dhe në aspektin e dokumentacionit apo punëve administrative për të gjithë grupin kompletohet më shpejt dhe një person i kryen këtë punë.